Rritja e pensionit është kërkesa kryesore e pensionistëve. Në ditën ndërkombëtare të tyre të moshuarit kërkojnë më shumë vëmendje nga qeveria për pension më të lartë dhe garantim të shërbimeve kryesore, si ai shëndetësor. Ja, jetoj me ndihmën e fëmijëve, se ne ato që marrim nuk mund të bëjmë një jetë normale. Mund ta bësh një jetë të vështirë, po boll kemi hequr ushqyesineve. Me pensionet ulta, 120.000 lekë nuk harrin të pagoj qiran, apo të pagoj dritat, apo ujin, apo ilaçet, se plejt kanë edhe shumë ilaçe të shkretit. Dita për këtë zonja nis me kafe në mëngjesit. Janë njohur nga mediat për zhvillimet politike dhe nga aktualiteti. Ne na vret më shumë ky ambienti, këto që dëgjojmë, këto vrasje që dëgjojmë për ditë, sidomos rinin. Unë për veten time them, po të vritet plaku, e po hallall, po të vritet rinia 20 vjeçar, po shëtmesh më. Si arsimtare për më shumë se 40 vjet, bën një apel për rritjen e cilësisë edukimit. Po ne punonim sa kur vinim në shtëpi, unë më madhim në nofllat. Nga që flisnim për ti dhënë dije atyre nxënësve, kurse sot Nuk shoh në një përpjekje në arsimtarë që të rlohen. Një tetori është dita botërore e moshuarve. Është vendosur si ditë e tillë nga Asamblea Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara më 14/1990 në respekt ndaj moshës së tretë. Sipas të dhënave të Instat, pesha që zënë të moshuarit në 5 vitet e fundit në Shqipëri jetojnë rreth 184.000 të moshuar. Në këtë ditë vëmendja më e madhe është për të moshuarit që jetojnë në varfëri dhe të braktisurit nga familjarët.